trabojnë, srin të zemra në zgjedhët huej. Katër shekuj robnit randa, kishin lodh male fusha, por malsori nuk u përkull, pushkën kur nuk e harroj. Gjiloshnika buri hotit, baca gjekan krat gjithmon, dy sokollat një malsie, shëbesën kur nuk e shkelen, afer kronit helmit stot, ngritën pushkën për liri, jo për name, jo për pasuni, po për ndere, për Shqipni. Krisi mali ushtoj gryka, mori era jehonën larg, bar malsia e ndje u zonin, se dy burra kishin dal. Hyqimeti u trazue, nisi nizam pas malit, dite nat kërkuen gjurmët, për me i zan dy malsorët, ranza e vullajve i mbajti, sinan që mbron dy djel, por afia e shiti fjallën, edhe nata soli rrethimin. Tre tabore kishin ardh, rreth e për qajk shkrepit nalt, priqin dritë me uzbardhë mali, me u dorëzue dy trimat. Kuragimi qeli dritën, zanira prej nizamit, dorzohuni o malsor, mos e qoni jetën kot. Gjiloshnika e baca gjeka, shikuen njeni tjetrin sy, fjalla e vetme ishte besa, që nuk shitej për asnjë. Mali ushtoj prej krismave, shkëmbi mbajti jehonin, por ata na kaluen ran, nën tym pluhur ermuj. Kur mbaruen dhe fishekët, fati mori tjetër udh, blagosun ran dort armikut, me zemrën endet patjeme. Kalane Shkodrës si quen, brapa hekra shemureve, baca gjeka si përbaloj, plagët e randat luftës, atje mbyli syt për gjithmon, larg votrës e larg fisit, malsia e qau me dhimje, si burë që se uli kryet. Gjiloshnika jetoj, por me burg për tani jetën, as zingjirët e as muret, nuk ja lidhen me njen e lir. Kaluen vite në ersin, po shpresa nuk i ushue, thon ta fërmit me menquri, i solën një bukolo moqi, brenda saj një dal qeliku fshet, si besan zemër, natë mbas natë, gur mbas guri, punoj heshtas pa undje. Kur erdi nata e qaktueme, e kryu thyë dal nga dal, hapi rrugën drejt liris, e mori malin për shok. Rrug pa rruga ju dhëtoj, derin kastratin krenar, një der trokitin mes natës, oj zoti i shpis, ndord zoti te tanden, qilma derën se kam ik prej burgut, nik leka u quen kam, ja hapi derën pa e pyet, hyo miknën besën teme, sa t'jem gjallë je i si
ditën e konilit, Nikleka e njohu burrin, ai që kishte marrë një jet. Njohu gjaksin e vllautve, Gjiloshi uli syt për tok, e kuptoj ku kishte ra, por besa ishte ma e fort se çdo plagë, çdo kujtim. Nikleka nuk foli ran, shtroi buke, shtroi uj, i dha petka me u vesh, edhe arme u mbrojt, bushi strajsën plot me buk, për udhën e gjatë malit. Natën ecën bashk të dy, deri shefit kastratit e t'hotit. Rruga ishte heshtun fort, veç mendimet flitshin. Mendonte Nikleka, Zoti vetma prunin der, jo me mar hak, po me fal. Na jemi bit një gjaku, na jemi bit një mali, armiku i vërtet, ashtaj që na mori lirin. Kur erdhora me unda, e përqafoj fort n'kranor, Gjiloshnika, t'koft fal gjaku i vllautem. Lotran syte dy burave, besa lidhi qka kishte nda. Qysh prej asaj natët madhe, u kujtu e fjala e urt, kur vllau fal vlaun, mali bahet ma i fort, jo me hasmën indërne, po me bese pajtim. Kështu mbetet kjo histori, kujtesën e malesis. Gjiloshnika e baca gjeka, Nikleka bur me bes, zemrat e tyne si haroj koha, as nuk i harojnë malet. Sa t'ket lahu te qifteli, sa t'ket gure lisan hot, ka me u këndu e kjo histori.